të dashur shikues të Radio Televizionit të Kosovës, po takohemi prapë në këtë diel në emisionin Sekrete Kuzhine. Kadal, kadal, kush pas pak? Shka mos të shërdi me njerë marketing, kadale. Vashtaj që shta, të i bojmë do që pofte. Okej. Jo, vështja po në gjonë, shtu. Me mujtë me të bo si vojë dhe me të tyqë, kraupë në gjatë o momente. Nuk jam i gatshëm, ja, pëse që i kjerë nuk jam i gatshëm? Që ato palacin kone më ka i të sopë sa allo, më ma, sa të qarë, ka më ma. Vetëm këtë një dhirë. Unë e vishëm të i pa që fmitë që tash jenë të këty, sepse ju ka rrash që qeri në kry, që ka ju ke boti. Kri këtë qëtë të që i bëj. Unë e të konvertoj. Dalë, mos! Mos, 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 m